Michele, son pasado un Michele, kanë kaluar pak vite nga herë e fundit kur kemi folur për Shqiprinë. Si e shikoni sot Shqiprinë e 2024-s? Allora, mi dicono che sia una realtà in crescita economica. Thonë se është një realitet në rritje zhvillimi ekonomik, një vend i investimesh, por di mirë se një pjesë e këtyre investimeve janë të lidhura me qarqe jo legale, me preardhje ilegale e veçanërisht nga trafiku i kokainës. Raporti mes mafjes kalabreze e mafjes shqiptare është sinergjik, bashkëpunues. Dikur shqiptarët menaxhonin tregjet e shitjes së drogës, e sot hetimet e shumta kanë dëshmuar se fal mbështetjes së mafjes kalabreze kontrollojnë drejt për drejt trafikun e kokainës me narkotrafikant amerikano-jugor. E të ardhurat nga trafiku i kokainës, ashtu siç ka ndodhur edhe në Kalabri, i investohen në sistemin e riciklimit, e një pjesë e mirë e parave të ricikluara kryhet në Shqipëri, pasi është një vend që nuk ka një legjislacion që njeh fajsim për pjesëmarrjen në aktivitete kriminale të tipit mafioz, e kjo e bën më të lehtë që një pjesë e mirë e të ardhurave e aktivitetit ilegal të investohen në territor, sikur të jenë pjesë e ekonomisë legale. Ky është një rrezik që shteti shqiptar duhet ta vlerësojë me shumë vëmendje, sepse kur mbërrin shumë para me një herë, politika i sheh me interes e jo me dyshim. Si ju përgjigjeni asaj pjesë të politikës shqiptare, asaj që është në pushtet, e thotë se nuk ka mafje shqiptare. Si mund t'i shpjegojmë dhe publikut çfarë është mafja shqiptare? Atyre që thonë se nuk ka mafje shqiptare, u përgjigjem se nuk është i vërtet ky pohim. Mafja shqiptare ekziston dhe këtë e dëshmojnë hetimet të shumta të kryera nga antimafia e prokurorisë italiane, ku janë zbardhur lidhjet e saj me mafjen italiane. Të dhënat e verifikuara të rolit të mafjes shqiptare në narkotrafikun global, fakti i rritjes së mafjes që fiton një mal me para. Kur themi mafje shqiptare, nuk do të thot vetëm grupe kriminale me qëllim vetëm për të fituar ilegalisht, por janë sot grupime të strukturuara dhe ngjashme me ndragjetën kalabreze, organizime sekrete ku mbizotëron heshtja, dorëzimi ndaj së keqes, gjykata paralele, forma gjykimi paralele. Dhe në Itali dikur thuaj se mafia nuk ekzistonte. Në vitet 80 në Kalabri, në Sicili, thuaj e njëjta gjë. Nëse në ato vite intervistoje një politikan, të thonin se mafia nuk ekzistonte, por më pas erdhën bombat, atentatet, vdekjet e gjykatësve, ndodhën fakte tragjike që çuan politikën të kuptoj se për të mbrojtur imazhin e një kombi apo një territori, nuk mjaftonte të thuaj se mafia nuk ekzistonte, por i duhej shkuar deri në fund e thellë, duhej analizuar e studiuar këto fenomene me qëllim për t'i luftuar, sepse rreziku është se krijohet një ekonomi e droguar e një mekanizëm zhvillimi që nuk është legal. Nëse kjo gjë nuk kuptohet me kohë dhe vetë politika do të bëhet varse e këtyre grupeve, i këtyre grumbullimeve që do të kushtojnë politikën e institucionet shqiptare. Duke jetuar mes Italisë e Shqipërisë gjatë këtyre viteve, nuk kujtoj një kryeministër apo president italian të ketë deklaruar se mafia nuk ekziston. E krejt ndryshe sa po ndodh në Shqipëri, ku pas emisionit investigativ të Report të Rai 3, kryeministri shpreh se mafia shqiptare nuk ekziston. Pa hyrë në polemika politika, por në referim të emisionit të gazetarit për të informuar, si e komentoni ju këtë? Shpesh politikanët thonë se mafia nuk ekziston, për të justifikuar, kthejnë kokën nga ana tjetër e nuk kuptojnë se ndërsa shprehin këto fjalë, mafia shkatron vendin e kushtëzon institucionet e shtetit. Në Itali deri në vitin 2000 kishte prefekt si ai i Milanos që shprehej se në Lombardi mafia nuk ekzistonte, që nuk ekzistonte as ky rrezik, por një sër hetimesh zbardhën se mafiat italiane kishin pushtuar tër Lombardinë e në veçanti Ndrangheta kalabreze. Në 20-25 vitet e fundit, raporti mes Ndranghetas kalabreze e mafjes shqiptare është e dokumentuar nga dhjetra e dhjetra arrestime. Janë dokumentuar se si pasuritë e fituara ilegalisht investohen në Shqipëri, e bazuar në hetime, ka italian që paratë e fituara nga aktiviteti mafioz investohen në Shqipëri. E pra, politikanët nuk duhet të fshehen pas gishtit e të vëzhgojnë me më shumë vëmendje dinamikat e fenomenit që ndodhi. Mbi sulme ndaj gazetarëve më lejoni të them këtë. Shpesh përgjegjësia shkaktohet vetëm mbi gazetar. Gazetarët investigativ kanë detyrën të kuptojnë, të verifikojnë, të gërmojnë për të gjetur provat mbi atë çfarë shkruajnë. Gazetari serioz verifikon faktet, e duke i njohur gazetarët koleg të Report, jam i sigurt se kanë verifikuar burimet hetimore. Provat e kanë udhëtuar në terren për ta kuptuar më mirë. E devono capire che devono guardare con più attenzione. E quando
Në çfarë statusi ndodhet sot gazetaria investigative? Ju vetë jetoni në mbrojtje prej një dekade. A jemi aty ku ishim? Pra gazetarët në radhën e parë të betejës që ndoshta duhet të kenë në krah shtetin. Vëre se kohët e fundit gazetari investigativ vjet në mënyrë konstante në nësullëm, sepse i e bezdi pushtetit, e pushteti shpesh një pjesë e ti është ndotur nga ambiente ilegale. E kur një gazetar zbulon diçka e shkruan, kjo provon një reakcion sulmi e shihet si një person që vetëm fut hundët e kërkon problemet e këtë tjerët. Gazetari është gjithmonë në shërbim të së vërtetës. Politikanëve i duhet kujtuar se mbrojtja e lirisë dhe demokracisë së një vendi është zhvillimi e rritja reale e një vendi. Alba, ju e dini se unë origjinën time familjare e kam nga Shqipëria. Të parët e mi, si që dëshmon mbiemri, kanë ardhur bashkë me Skënderbeu në Kalabri. Shqipëria është gati një vend nën për mua. Më vjen keq që dëgjoj këto gjëra për Shqipërinë, të lexoj dosjet i morë mbi lidhjet mes mafias shqiptare dhe mafias italiane. Unë jetoj në mbrojtje se denoncova mafien e po paguaj një çmim të rënd, jo vetëm për mua, por edhe për qytetarët pranë meje. Në Shqipëri ka plot njerëz të mirë, njerëz të lirë, që pas viteve të vështira para 90-s duan të jetojnë një të ardhmë ndryshe. Duhet të kenë një rritje ekonomike të qetë. Vjen edhe lì. Il mio cognome lo testimonia. Ju kujtuat emigracionin shqiptar në Itali. Në Shqipëri shkon kryeministra Meloni për të inauguruar dy qendra emigrantësh. Si e shihni këtë vendim për të ekspozuar zgjidhjen e krizës së emigrantëve në një vend jo anëtar të Bashkimit Evropian? Il fenomeno dell'immigrazione è un fenomeno ormai globale. Sot fenomeni i emigracionit është global, e duhet të jemi të qartë se fluksi i tyre do të jetë më i shpeshtë. Njerëzit që duhet të largohen nga luftrat, nga varfëria, si gjithmonë dikush instrumentalizohet, të tjerë i strehojnë. Nuk di të them nëse pakti mes Italisë e Shqipërisë do të sjellë më shumë siguri ndaj këtij fenomeni, por them se nëse emigracioni nuk shihet me shpirtin e mikpritjes e integrimit, rrezikojmë të ngrejmë burgje, qendra të mbyllura që do të pjellin dhunë, rezistencë, dhunim të të drejtave njerëzore. Nëse Italia nuk qejë aftë të ngrejë e të zhvillojë një proces mikpritje e integrimi në territorin e saj, si mund të shkojë në një vend tjetër për të operuar në respekt të të drejtave të njeriut? A e shihni dhe një rrezik mafioz në menaxhimin e një sistemi të tillë në Shqipëri, duke njohur dhe se është një territor i favorizuar nga rruga ballkanike? Të ngresh qendra emigrantësh pak hapa nga linja ballkanike ku arrin flukse emigrantësh, është si të vësh pluhur plumbi pranë zjarrit. Ekziston risku i një shpërthimi. E pra, duhet patur kujdes që të menaxhohet ky proces me maturi e inteligjencë. Grazie mille, Michele, scusami. Grazie mille. Grazie Alba e un caro abbraccio ai fratelli albanesi.